Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion Lajme këtu në Radio Televizionin Adrianet. Ndonë se ditët e para të vitit të ri gjithë një shoqërohen me rënjën e blerjeve në tregun e fruta perimeve, çmimet e prodhimeve bujqësore nuk kanë ndryshuar as pak. Ato vijojnë të qëndrojnë në të njëjtat nivele ashtu si në ditët e fundit të vitit të kaluar ku u shënua edhe një rritje e tyre në prag të festave. Le të ndjekim vëzhgimin e përgatitur sot në tregun fshatar të Durrësit. Çmimet në tregun e fruta perimeve në ditët e para të këtij viti janë të njëjta me ato të festave të fundvitit, çka tregon një stabilitet çmimesh në këtë treg në raport kjo me dy periudha kohore të ndryshme. Kështu mandarina tregtohet me 98 kg, portokalli me 100 kg, molla me 70-80 kg në varësi të varietetit të saj, pa ndryshuar asnjë lek nga çmimi me të cilin tregtoheshin përpara vitit të ri. E njëjta gjë mund thuhet edhe për perimet, ku sot tregtohen me të njëjtin çmim si dhe në ditët e fundvitit. Veç vëzhgimit të kryer nga Adrianet në këtë treg, një fakt të tillë e konfirmojnë edhe vetë tregtarët e këtij tregu. Ja, ato çmime janë, ajo po punë nuk ka, fuqia blesa është e ulët, nuk ka punë. Tani mas vitit të ri nuk ka punë fare. Edhe ngricat kanë diku kanë bërë punë vetë, jo të ftofti që vin larg ato. Do të vi molla nga Korça për shembull do e haj, jo zinxhiri, jo automjeti, jo bora, kështu që janë çmimet ato që kanë qenë, nuk ka lëvizje. Po një lloj. Jo, po jelojem, po këto, qëmoni para, qëmoni mrapa, dhe ne, po kjo është. Nuk është të ka një rrisimos, do madhi që është kulturë bazë, nuk është të ka një qmimit malë, që thusë është me zdimri. Pra janë ruajtur qmimit? Janë ruajtur, po të janë. Qmimit pas feste, i në lojnë, normale, si për vitrin, si mas vitrin, një lojnë, një qmim është. Nuk ka ngritja, i lojnë qmimit. Realisht, këtë dit me rënjën e konsumit të produkteve të këti tregu, pritej edhe një rënje çmimeve për një pjesë të produkteve, ku dhe kërkesa konsumatore për to është dhe më e vogël. Gjithsesi, këtë vit, tregu i fruta perimeve është karakterizuar nga një paket çmimesh disi më të stabilizuar, krahasuar kjo me vitet e kaluara. Ceremonia e ditës së ujit të bekuar në Durrës ka mbledhur besimtar të shumë të krishterë, por edhe mjaft qytetar të besimeve të tjera fetare. Ka qenë një student i Akademisë Teologjike të Shën Vlashit, personi i cili ka fituar garën e fortë duke arritur të kapi pari kryqin e hedhur në det. Quhet Edion Gjoni dhe është me origjin nga fshati Këmishtaj i Lushnjës, djaloshi i cili sfidoi ujrat e ftohta të Adriatikut duke arritur të kap i pari kryqin e hedhur në ujë. Ashtu si kurse është bërë tradit prej vitesh edhe kësaj here në zonën pran kalatës nr. 4 të portit të Durrësit, u zhvillua me pjesëmarrjen e shumë të besimtarve të krishterë ceremonia e ditës e ujë të bekuar. Heroi i kësaj dite, i cili është njëkohësisht edhe student i Akademisë Teologjike të Shën Vlashit në Durrës, u shpreh tejet e emocionuar për këtë arritje. Gëzohet ditën e ujit të bekuar. Besimtarët e krishterë në mbar botën kremtojnë sot ditën e ujit të bekuar. Në kalendarin ortodoks, 6 janari njihet si dita e Etofanisë ose festa e dritave, që herët në mëngjes në kishat e vendit është zhvilluar mesha dhe rritet fetare të kësaj dite. Tashmë i bekuar, uji është marrë nga çdo besimtar. Sipas tyre, ky uji ruhet për një vit dhe konsiderohet mbarësi. Në mënyrë më të veçantë, uji i bekuar kremtohet në Durrës. Mungesa e kapakëve të pusetave në rrugët e qytetit të Durrësit dhe rreziku që ato sjellin për banorët është bërë shpesh objekt i kronikave tona të lajmeve. Njëkohësisht ne jemi interesuar edhe pranë institucioneve përgjegjëse për zgjidhjen e këtij problemi. Ndërkohë javët e fundit vjet re se në disa rrugë të qytetit ka filluar puna për zëvendësimin e kapakëve metalik me ato prej plastik, të cilat janë më të sigurt dhe nuk bëhen objekt i grabitjeve për skrap. Duket se problematika e shfaqur në rrugët tona si pasoj e mungesës e kapakve të pusetave dhe trajtuar disa herë në kronikat e lajmeve, më në fund po gjen zgjidhje. Në disa rrugë tashmë kapakët metalik të vjedhur po zëvendësohen me kapak plastik. Kjo vjet re si për pusetat e kanalizimeve të ujrave të zeza, ashtu dhe për ato të ujrave të bardha. Këtë herë vëzhgimi ynë vjen nga disa akse rrugore në lagjen 16 të qytetit,
ku si shihet nga pamjet në të gjitha pusetat janë vendosur kapak plastik. Kjo me qëllim për të shmangur vjedhin e tyre, pasi kapakët metalik binin shpesh prej grabitjes së keqbërësve për të shitur ato më pas për skrap në pikat e mbledhjes së hekurishteve. Kjo punë e mirë nisur nga strukturat e pushtetit vendor vlen të përshëndetet, duke shpresuar se do të vazhdojë në të gjitha rrugët e qytetit, ku ky fenomen kaq negativ mori një shtrirje të frikshme, duke rrezikuar shpesh dhe jetën e njerëzve. Ka hyrë në ditën e tij të dytë operacioni kërkim shpëtimit për gjetjen e dy peshkatarëve amatorë që konsiderohen të humbur në det, që prej të dielës pas dite. Krahas mjeteve detare të rojes bregdetare dhe të policisë kufitare dhe migracionit, në operacion janë përfshirë edhe dy motovedeta të mëdha të forcave detare dhe një helikopter i forcave ajrore. Deri tani është gjetur varka me të cilën peshkatarët kishin dalë në det, por ende nuk ka asnjë gjurmë të vet atyre. Ende as një gjurë me dy peshkatarëve të zhdukur që të dielën pas dite në urat e gjirit të Lalzit në Durrës. Ekipet e kërkim shpëtimit kanë arritur të gjejnë varkën, por ende jo peshkatarët. Ndërkohë në operacionin e kërkim shpëtimit janë përfshirë edhe të tjera mjete detare, duke zgjeruar në këtë mënyrë sipërfaqen e detit, e cila është duke u kontrolluar. Krahas mjeteve të vogla të rojes bregdetare dhe të policisë së kufirit dhe migracionit, të cilat janë përqendruar në ujërat pranë brigjeve, pjesë e operacionit janë bërë edhe dy motovedetat më të mëdha që disponon forcat detare, anijet Lisus dhe Iliria. Ministria e Mbrojtjes përmes një njoftimi të lëshuar ka bërë të ditur se njëra nga anijet është duke kërkuar në ujërat e gjirit të Lalzit, ndërsa tjetra është zhvendosur në gjirin e Durrësit. Zgjerimi sipërfaqes e kërkimit është kryer për shkak të motit të keq me erë dhe dallg, i cili mendohet të ketë shtyrë peshkatarët edhe më larg se sa gjiri i Lalzit. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, varka u gjet afër 5 milje larg vendit nga ku peshkatarët kishin dalë në det. Dy peshkatarët amator, Avni Shahinaj dhe Bekim Meqinaj, kishin dalë në det me një varkë të vogël pas ditën e së dielës në zonën e gjirit të Lalzit në sektorin e Rinia. Alarmi u dha nga familjarët e tyre pasi ata nuk kishin kthyer në breg, ndërkohë që nuk kishin me vete asnjë lloj mjeti komunikimi. Pjesë e operacionit të kërkimit janë bërë edhe një ekip zhytësish të forcave Renea të policisë së shtetit dhe një helikopter i forcave ajrore. Kushtet e vështira të motit dhe detit rrezuar në këtë fillim viti kanë bërë që peshkaregjat e mëdha të mos e nisin gjuetinë e parë në det. Por krejt ndryshe ka ndodhur me barkat e vogla me ekuipazh me një ose dy veta, të cilët që në ditët e para të këtij viti kanë hedhur rjetat me shpresën e një prodhimi të bollshëm. Le të ndjekim profilin e një prej atyre peshkatarëve i cili përkundër vështirësive gjuan krejt i vetëm në det. Dikur ka qenë një atlet kampion, duke koleksionuar plot 15 tituj kampion kombëtar në sportin e hedhjes së shtizës. Sot është përsëri një kampion, por në një tjetër sektor, atë të peshkimit. Quhet Nevruz Sheshi dhe prej 33 vjetësh që kur braktisi sportin e siguron jetesën vetëm fal gjuetis në det. A i merët me peshkim dhe krejti vetëm fal aftësive të ralla fizike për moshën e ti, del për gjueti me këtë sanal me gjatësi prej 5 deri në 6 metrash. Është një mjet i sigurt lundrimi i blerë në Itali, në bordin e të cilit ish kampioni hedhjes së shtizës, tashmë po mbledh peshkun e rënë në rrjeta. Me këtë lanxhën në çfarë thellësie gjuani? Ne e kemi të gjithë lanxhët që shikon ti këtu që janë me motor të vogël, edhe 6 metra, 5 metra, 7 metra, e kanë 3000 licencën. Por me gjuet. Por ne nga zori gjuajmë edhe më larg. Sot është dita e parë e gjuetisë për vitin 2015? Po, dita e parë. Sepse siç e shef është kohë e keqe, edhe barkët e mëdhenj s'po dalin gjueti. Por ne dalim se gjuajmë këtu afër. Se në thellësi ka shumë det edhe nuk gjuajmë dot. As ne as barkët e mëdhenj. A ka nisur vitin 2015 me prodhim? Ky është i prodhim jo i mirë fill, por këto rrjeta që kam unë këto sy vogël kapin këtë peshë të vogël spajsa. Ja, atje ishte një rjet tjetër me sy më të madh që pretendoshe me kap peshë të madh, as i kokër. Nga kohë e keqë është largu. Këto rinë do afër, kështu që nuk kemi kënaq me këtë prodhim. Me gjithë dhe bizezat janë ndër peshët më të shishëm, apo janë? Jenë, po jenë të vogla. Jenë të shishëm, po jenë të vogla. Mesatarisht, sa keni fituar sot? Në qofë se fitojmë 10.000 lekë,
edhe 12.000 lek. Kështu që 2-3.000 lek nafta, munimi që duhen 5 orë me pastru këto. Nuk ja vlen. Por ne vim punë dhe jemi detyruar të punojmë. Me gjitha dhe janari është edhe muaj kur afrohet levreku, dentale dhe më pas sepja në marë, sa po jo? Mirë e keti, por levreku nëse kemi pa fare si vjetë. Duhet kishte arë levreku. Po e këto e në kushtet. Nërsa sepja, në qofë se manë kohë e mirë, në kohën kura jo, të në tonë me ardhë me lëshu vezet brigjeve, vjen. Në qofë se nuk manë kohën, nuk vjen fare. Po shkojnë drejtë shtërimit rezervat tona peshkuese? Gjithmonë, sepse gjuhetia pa kriterë. E që e anijeve të mytur e ndet, ka ndiku negativisht për arsye se peshku me kohë të keqe, strehohet, si strehohemi ne në përshpia atje. Dhe kur hap kohë, del edhe u shqedh. Ka ndiku shumë. A i thot se peshkimi është një sektor i cili po shkon drejt një degradimit të pandalshëm. Ndaj në këtë kuadër, vetëm një ndërhyrje e fortë e shtetit mund të shpëtoj atë. Rezervat peshkuese, të cilat po shkojnë drejt shterjes, janë një tjetër problem i cili e ka të kurrur në minimum fitimin nga ky aktivitet. Aktualisht, peshkimi ndodhet në situatë të rëndë, në krahasim me peshkimin e dikurshëm të sistemit tjetër. Për arsye, e para është nafta, e dyta është mos përfillja e peshkimit nga autoritetet që mulojnë këtë sektor. Sepse ato kanë ndërmend gjithmonë të bëjnë biznes për vete, jo për ne. Jo më larg se ta shikur erdhi kryeministri këtu për të inaugurua ose për të na çuar ne ke port i ri, ai port nuk është bërë për ne. Për të ndërtuar i port duhet të pyeten specialistët e peshkimit dhe jo ato që merren me biznes në ministri. Ne mendojmë se peshkimi po shkon gjithmonë drejt varfrimit, qoftë se shteti nuk vjen dorë ashtu siç duhet. Kjo është e gjitha. Sa barka ka ndalë sot për gjueti? Po, barka koqës nuk e di, mund pysni e te se është me barket e koqës. Nuk ka ndalë sepse shkoj keqe. Çfarë keni proceduar? Asgjë tjetër. Qofse do vazhdojmë kështu, ne falimentojmë. Qoftë për portin e barkave të mëdha, qoftë për ne që punojmë kështu brigje. Është dalja e parë në gjueti për vitin 2015 dhe rrjeta është plot me bishtë zeza dhe pak barbun, të cila duke qenë të vegjil, nuk ka ndonjë çmim të lartë në treg. Është një sakrificë e madhe të gjuash në det në këto kushte të motit acartë, por investimi në rinin e ti të hershme duke u marrë me sport e ka bërë atë të aftë të përballoj çdo sfidë mes dalgëve. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Edi Rama dhe ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri për mbështetjen që u jep bandave kriminale. Duke ju referuar ngjarjes së djeshme në Tiranë, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani tha se pasiguria ka arritur kulmin, ndërsa qeveria ban të fshehta detajet dhe keq informon publikun. Ristani, duke folur nga Selia Blu, shtoi se dihet botërisht se banda e përplasjes së përgjakshme ka lidhje me qeverinë. Vetëm pak orë pasi ministri Brendshëm mbylli shfaqjen propagandistike të sukseseve të rendit dhe sigurisë, erdhi përgënjeshtrimi nga një përplasje përgjakshme bandash të armatosura në zemër të kryeqytetit. Me këtë deklaratë ka dalë sot para mediave sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani. Nga Selia Blu, Ristani ka thënë se ngjarja e mbrëmshme që ka tronditur qytetarët e Tiranës e nxorri lakuriq kryeministrin dhe ministrin e tij të rendit pas mburjes së tyre me shifra kot, me statistika të sajuara që nuk i hyn në punë askujt. Ramën Tahiri nuk i beson më njëri, sidomos për rendin dhe sigurin, pasi qytetarët pëshojnë gjithë ditë se krimi sa vjen e rritet, rendi sa vjen e bie, pas siguria për jetën e përpronën sa vjen e shtohet, vjoj deklaratën e ti deputetit demokrat. Njëkohësisht ai ka akuzuar qeverinë për lidhje me bandat kriminale. Dihet botërisht se banda e përplasjes së përgjakshme ka lidhje me qeverinë, tha sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Por përfshirja fizike në këtë histori e një efektivi të policisë është një fakt i rëndë, kompromentues, që bën përgjegjës drejt për drejt Sajmir Tahirin, që bën përgjegjës shefin e Tahirit Edi Ramën.
Listani ka theksuar se Partia Demokratike denoncon përpjekjen e qeverisë për të keq informuar dhe mos informuar publikun për detajet e ngjarjes së mbrëmshme kriminale që nxjerr zbuluar lidhjet kriminale të ministrit të brendshëm dhe vet kryeministrit. Ne i bëm thirrje prokurorisë të veprojë me profesionalizëm dhe të ofrojë transparencën më të plotë sipas ligjit për këtë episod të errët të lidhjes së mafias me qeverinë, tha deputeti demokrat Ben Ristani, njëkohësisht edhe sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Ka zgjatur afro 5 orë kontrolli i ri ushtruar nga hetuesit e prokurorisë së Barit në traketin Norman Atlantic, por në traket ka ende vatra zjarri dhe tymi, të cilat kanë penguar grupet e kontrollit të hynë të gjitha mjediset e brendshme të tij. Kapiteneria e portit të Brindisit ka bërë të ditur se gjendja e traketit ende nuk është normalizuar për të lejuar hetimet e mëtejshme. Kapiteneria e portit të Brindisit vijon të jetë në gjendje alarmi, pasi situata në tragedin Norman Atlantic ende nuk është normalizuar. Nga tragedi del tym e brenda ti ka ende vatra zjarri. Si pas kapiteneris e portit të Brindisit, vetëm pasi ekipet e zjarfikësve të kenë përfunduar punën e tyre dhe vetëm pasi tragedi të deklarohet i pa rrezikshëm, hetimet brenda ti mund të vijojnë pa probleme në mënyrë më intensive. Në pjesët e poshtme të tragedit është ende shumë nxehtë dhe hyrja është e pamundur. Krahas hetuesve të prokurorisë së Barit, të cilët janë duke mbledhur fakte dhe prova për të krijuar një dinamikë të qartë të shkakut të zjarrit që përfshiu tragedin, si edhe për mënyrën e sjelljes në bord të ekipazhit të tragedit për të ndihmuar në evakuimin e pasagjerëve, edhe zjarfikësit janë duke punuar për të shuar burimet e mbetura të zjarrit. Ata janë duke përparuar pjesë-pjesë me objektivin për të verifikuar gjithë mbetjet e tragedit. Kjo do të ndihmojë edhe në zbulimin e personave që ende konsiderohen të humbur. Sipas të gjitha gjasave, kjo edhe pas rekordimit të të dhënave me autoritetet greke, prokuroria e Barit ndonë se jo në mënyrë përfundimtare, me ndonë se në traget gjendeshin afro 500 persona. Deri tani janë rikuperuar 477 persona, mes tyre edhe 11 trupa të pajet. Ndërkohë, të paktën 19 persona të tjera rezultojnë të zhdukur, të cilët mund të jenë të bllokuar nëpër gabinat ose në mjediset e tjera të tragetit. Por derisa trageti të deklarohet i sigurt, kontrolli i mjediseve të brendshme është ende i pamundur. Australia vijon të jetë mbërthyer nga zjarret masive që kanë përfshirë zonat pyjore në rajonet jugore të vendit. Temperaturat e larta dhe era e fortë janë duke nxitur për hapjen e flakëve, të cilat kanë dëmtuar edhe dhjetra banesa. Mijëra njerëz janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre për t'u shmangur rrezikut, ndërkohë që më shumë se 20 zjarfikës janë plagosur në përpjekje me zjarret. Zjarfikësit në rajonet jugore të Australisë po përpiqen të ndalojnë zjarret masive përpara përkeqësimit të motit që pritet të mërkurën. Më shumë se 30 shtëpi janë shkatruar plotësisht nga flakët që kanë nisur prej së premte së kaluar. Mbi 500 zjarfikës janë angazhuar në këtë operacion të vështirë, ndërsa flakët të ndihmuara nga temperaturat e larta dhe era e fortë vijojnë të përhapen me shpejtësi. Zyrtarët thonë se zjarret janë më të rëndat në këtë zonë që nga viti 1983 kur flakët lanë 75 të vdekur. Temperatura në jug të Australisë pritet të arrijë 38 gradë Celsius të mërkurën, por zyrtarët i druan më shumë erës që pritet të jetë shumë e fortë me shpejtësi 35 km në orë. Deri tani janë djegur rreth 12.500 hektar tokë, 22 zjarfikës kanë pësuar lëndime të ndryshme gjatë përpjekjeve për të shuar flakët. Këshilli i sigurimeve të Australisë konsideroi zjarrin një katastrofë, gjë që paralajmëron se personat e siguruar do të dëmshpërblehen për pronat e djegura. Ndërkaq, autoritetet dje deklaruan se dy persona rezultojnë të humbur, shumë rrugë janë bllokuar dhe forcat zjarfikëse shpeshherë janë detyruar të ndalojnë me forcë pronarët e shtëpive, të cilët kërkojnë të mbrojnë pronën edhe duke rrezikuar jetën. Deri tani sipas raporteve të mediave dëmet janë të pallogaritshme, por e mërkura pritet të jetë dita më e vështirë për banorët dhe autoritetet gjithashtu. Tregjet financiare në të gjithë botën, por veçanërisht ato në kryeqytetet kryesore europiane, kanë reaguar negativisht ndaj pasigurisë për të ardhmen e Greqisë në eurozonë. Të gjithë bursat kanë shënuar rënje, ndërkohë që moneda e përbashkët europiane euro ka regjistruar nivelin më të ulët të saj kundrejt dollarit amerikan. Pasiguria për të ardhmen e Greqisë në eurozonë ka dhënë ndikimet e veta në ekonominë botërore.
Vet grekët kanë shprehur shqetësimin e tyre duke akuzuar qeverinë gjermane se po përpiqet të alarmojë votuesit para zgjedhjeve të parakoshme të 25 janarit, duke i paralajmëruar ata për një dalje të mundshme të Greqisë nga Eurozona nëse zgjedhin një qeveri që nuk mbështet reformat e paracaktuara nga institucionet financiare ndërkombëtare. Sipas një artikulli të gjermanës Der Spiegel, kancelarja Angela Merkel ka vlerësuar se Eurozona ka marrë masat e mjaftueshme tashmë që nga kulmi i krizës së vitit 2012 për të përballuar një dalje të mundshme të Athinës. Dhe gjitha kjo pasiguri ka sjell ndikimin e vet të fortë në tregjet financiare. Lideri i partisë majtë greke Syriza, i cili është pretendenti kryesor për fitimin e zgjedhjeve, ka deklaruar se Evropa nuk rrezikohet nga majta, por nga politikat e zonjës Merkel, nga neoliberalizmi dhe pasojat e tij, nga ndarja ekonomike midis veriut dhe jugut. Kjo kundërpërgjigje Alexis Tsipras vetëm sa ka tronditur edhe më tej bursat kudo në botë. Bursat e Azisë, në Tokyo, në Shanghai dhe Hong Kong patën rënje të ndjeshme, po ashtu edhe bursat evropiane shënuan rënje të fortë. Shumë e goditur nga kjo pasiguri ka dalë moneda e përbashkët evropiane, euro, e cila vijon të humbasë vlerë përkundrejt dollarit amerikan. Autoritetet indoneziane kanë vënë në hetim drejtuesit e kompanisë Air Asia për aksidentin e ndodhur ku besohet se të 162 personat në bordin avionit kanë humbur jetën. Deri tani janë zbuluar afro 40 trupa të pajetë dhe copsa të vogla të avionit, por ekipet e kërkim shpëtimit ende nuk kanë mbërritur tek pjesët kryesore të trupit të avionit ku mendohet se janë bllokuar pjesa më e madhe e pasagjerëve. Autoritetet indoneziane e kanë zgjeruar zonën e operacioneve, teksa kërkimet për avionin e rëzuar të kompanisë Air Asia vazhdojnë. Deri tani janë zbuluar afro 40 trupa të pajetë të pasagjerëve, por ka më shumë se 24 orë që nuk janë gjetur trupa të tjerë. Kjo i ka bërë autoritetet të mendojnë se tashmë pjesa e mbetur e pasagjerëve gjendet brenda në avion, i cili ka përfunduar në fund të detit. Por deri tani ende nuk është përcaktuar sakt vendodhja e pjesëve të avionit të rëzuar. Fluturimi me 162 persona në bord nga qyteti Surabayas në Indonezi me destinacion Singaporin u rëzua në det më 28 dhjetor. Skuadrat e kërkim shpëtimit besojnë se mund të kenë lokalizuar bishtin avionit ku ndodhen edhe kutitë e zeza si dhe pjesë nga depozita e karburantit, por moti i keq ka penguar vazhdimisht përpjekjet për të lokalizuar dhe identifikuar copsat e tjera të avionit dhe për t'i nxjerrë ato në sipërfaqe. Ende nuk dihet se çfarë shkaktoi rrëzimin e avionit dhe pavarësisht operacioneve të gjera të kërkimit, pjesa kryesore e trupit të avionit nuk është gjetur ende. Vjetrani janë përfshirë në operacion së fundit të ndihmuara edhe nga njani amerikane dhe një tjetër kineze, në fokus është një zonë detare, afro 90 milje larg Borneos, ku zbuluan objektet e para të vogla dhe një numër trupash të pajetë pasagjerve. Njëkohësisht, autoritetet kanë njoftuar edhe marrjen në hetim të drejtuesve të kompanisë Air Asia, hetim ky që do të mbyllet vetëm pasi të gjendet shkaku i aksidentit. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtojni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.